Fakti se ishte vetëm një femër në degën e gjusisë nuk ishte pengesë. Për mu u hap një derë e madhe, ishte një njoftim, një lajm që as ëndra më guximshme nuk do të më qante aty, po ju them drejtë. Ajo është doktoresha e parë e gjusisë në Kosovë. Ajo ka botuar 10 vepra, libra, për problemet të ndryshme gjusore. Jam ngritur me nxezë dhe jam ngrysur me librat për gjuhën dhe rrëdhë gjuhës. Ka dashur ta promovoj Shqipen Standarde, ta mbroj ndo njëhere, kur janë bërë sulme kritika e tjerë. Ajo ka ndiku jo vetëm të onë, po të gjithë brezi i ri, punojnësve shkencur të institutit, që ne të formohemi.